Mirë ditë të dashur miq, mirë se vini në Shqipëria Live, mirë se vini në fillim javë së bashku me ne, që ndrojmë për disa orë së bashku për të diskutuar një sërë tematikash. Në fakt, kjo shprehje e disa orëve na është bërë rutinë edhe pse është shkurtuar formati. Po, tashmë, po, formati është reduktuar me ritransmetimin e pushimit on top, por në fakt është fillim javë dhe duhet ta nisim me një tragjedi, me një bilanc të vërtet prej 3 personash të vrarë dhe një të plagosur. Flasim për atentatin që ndodhi mbrëmjen e 20 korrikut pranë mbrëmjes së shtunës. Do të ndalemi më pas pak me gazetar dhe analist për të analizuar pak sa këtë situatë dhe për të kuptuar nëse ka informacione të reja, le të themi në minutave të fundit. Ndërkësaj pjesë dy ndryshojmë totalisht tematikën e dashur miq, pasi do të flasim për një projekt ligji i cili është hedhur për konsul publik nga ana e Ministrisë së Mbrojtjes, e cila pretendon se Shqipëria do të kthehet në një shtet i cili prodhon armë, zjarri, municione dhe teknologji ushtarake. Diskutojmë pjesën e dytë. Dhe në fund do të ndalemi tek një personazh, ajo është Mirjeta, Mirjeta Tafa, ndër efektivët më të rinj me origjinë shqiptare të policisë së New Yorkut, që është diplomuar vetëm 6 ditë më parë. Mirjeta ka jetuar për 26 vjet në shtim në Kosovë dhe më pas zhvendoset drejt ëndrave, tokës së ëndrave, pikërisht drejt Shteteve Bashkuara të Amerikës, ku ka arritur, siç mund edhe ta shihni nga pamjet, të kurorzojë ndër saj për të qenë pjesë e ushtrisë amerikane. Më e mira në 600 police. Është e vërtet. Kështu që do të kemi mundësi ta njohim më nga afër, të kuptojmë edhe sfidat, vështirësitë, pse jo edhe sukseset e saj. Na ndiqni deri në fund. Fokusohemi pak tek çfarë ndodhi pikërisht në qytetin e Memalijet, që në fakt tronditi jo vetëm qytetin, por mbar opinionin publik. 3 të vrarë, 1 plagosur, bilanci i këtij atentati që ndodhi mbrëmjen e 20 korrikut të këtij viti. Shënjestër atentatit ka qenë shoqëri Kalemi Babaj i Andrea Kalemit, i cili nuk i kanë mbijetuar dot plumbave. Po ashtu kanë humbur jetën një kamarier 36 vjeçar, Gledio Muka, dhe një klient 47 vjeçar, Marcel Çela, që të dy viktimat pafajshme, të cilët kanë qenë në lokal në momentin e ngjarjes. I plagosur ndërkaq ka mbetur Artur Kalemi, xhaxhaji Andrea Kalemit, ai ka qenë i ulur në një tavolinë jashtë bashkë me të vllahën, shoqëri Kalemin, kur ndaj tyre është qelluar me breshëri Kalashnikovi. 57 vjeçari ndodhet aktualisht në reanimacion në spitalin e Gjirokastrës. Pas atentatit, autorët janë drejtuar në drejtim të Mallakastrës, ku dhe kanë djegur makinën në fshatin Bejaj. Policia dhe grupi hetimor kanë sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë. Do të flasim për gjitha këto me Artan Rexhepin, ekspertin e kriminalistikës. Mirë se vjen. Redi Ramaj është gjithashtu me neve. Mirë se vjen. Ndërkaq Aulona Kadillari, gazetari, është në studio. Kemi mundësi të flasim edhe me Aulona Kadillarin. Përshëndetje. Përshëndetje. Aulona, e nisim pak bashk. E nisim bashk me, le të themi, çfarë informacione ka më të fundit për sa i përket besoj atentatorëve? Fakta e atentat, aty pak parë, mua është masakrë e madhe, që ndodhë një nga qytetet të vogla të Shqipërisë, si që është Memalijaj. Deri tani, pas ngjarjes, një nga ngjarjet më të rënda deri në këto momente në Shqipëri, ka nisur me njëherë kontrolli dhe ushtrimi kontrolli dhe mbritja e pikave të kontrollit në gjithë, jo vetëm në pikat dhe hyrje dhe daljet të Memalijaj, por në akset më kryesore të vendit. Janë deri tani janë shoqëruar rreth 27 persona, të cilët kanë dhënë për ngjarjen apo të cilët mund të zbardhin ose mund të erdhin pak dritë në lidhje me për të arritur në zbardhin apo edhe në gjetjen e shkakut të kësaj masakre. Janë zhvilluar kontrole në qytetet kryesore të vendit, janë zhvilluar kontrole jo vetëm në akset kryesore, por gjithashtu në Tiranë, në Lezhë, në Shkodër, në padyshim në Memalijaj, po në Gjirokastër gjithashtu, edhe është dashur edhe kanë kërkuar gjithashtu edhe ndihmën e RNE-s, policia e Gjirokastrës, për të arritur dhe për të bërë pastaj të gjitha kontrollet, për të shtruar kontrollet në pikat kryesore. Me sa di janë marrë edhe pamjet e sigurisë të pamjet e kamerave të sigurisë së zonës apo jo? Janë marrë pamjet e kamerave të sigurisë, por gjithashtu edhe të kamerave të cilët mund dyshohet që ka ikur automjeti pasi ka kryer krimin, ose pasi ka kryer atentatin, automjeti i cili ishte me targa gjermane do të theksuar, dyshohet se... Sa persona ishin atentatorët? Tani, deri në këtë moment, nga verifikimet e para, dyshohet se janë diku dy persona, është drejtuesi i mjetit dhe personi që ka qëlluar. Deri në këto momente, këto janë dyshimet e para për dy persona, pavarësisht se në automjetin dhe të cilin është djekur, nuk është gjetur vetëm një automatike, janë gjetur 3 arma automatike, kështu që ende do duhet të përcaktohet edhe në bazë të plumbave që janë drejtuar në drejtim të viktimave. Aulona, ka patur dëshmimtarë të cilët kanë referuar se çfarë ka ndodhur konkretisht? Pra, atentatorët kanë zbritur nga makina, apo kanë qëlluar makinën në lëvizje? Tani, deri në moment një nga personat ka zbritur, ka qëlluar dhe më pas është larguar. Por që
një nga krimet më të dhunshme që ka qëruar në breshëria automatiku dhe që në këto momente breshëria nuk është se një, dhe më thënë, është drejtuar vetëm në drejtim të personi që ishte ullur, pasi mësohet që personi që ishte së bashku me vllajin, që është viktima, shoqëri Kalemi, në momentin që kamarieri ka dalë për t'i shërbyer dhe për të dhënë porosinë e marrë, një nga personat ka kaluar një makinë e zezë, tipit BMW, ka dalë personin nga automjeti dhe më pas ka qëlluar në drejtim të... Qartë, po të bëjmë disa pyetje për të kuptuar, ishin të maskuar, ishin të maskuar... Personin që doli, si është parë nga njerëzit, nga dëshmitarët? Deri në këtë moment nuk thuhet që është parë nga dëshmitarët, sepse para njëherë jemi në një qytet të vogël, në një qytet që duhet theksuar edhe duhet thënë që nuk është në senato orë ka shumë lëvizje, sepse realisht në ato orë nuk është e ka shumë lëvizje në qytetin. Ka qenë ora 23:20 apo jo, pra 11:20 e natës. Në qartë. Është nga qytet, nuk është asë qytet turistik, nuk është asë qytet bërgëtetar, nuk është asë qytet bërgëtetar, pra personat që kanë qënë prezent, kanë qënë personat që janë përfshirë në këtë atentat. Që janë përfshirë në këtë atentat, po. Edhe duhet të theksuar dhe fatë mirësish që nuk kanë qënë, që nuk ka pasur edhe personat të tjerë, duhet të theksuar, sepse... Pra mund të kishtë më shumë viktima, po thua. Realisht duhet të bërë një kasapanë nëse do të kishte edhe personat të tjerë, sepse a i ka qëlluar në breshëri automatiku nuk ka pytur nëse ka pas personat tjera dhe brënda, apo jo. Pakti, në thënë, kjo krim për ma jo vetëm i dhunshëm, por a shumë leth ka pasur personi, sa që ka qëlluar në një breshëri automatiku pa pasur për asur që mund të mërë të jetë njerëzisht pa fajshë. Në një ka bërë. Ok, Auliona, që të bëjmë një analizë... Dyshojt që është një krim me pages, por dhe në këto momente... Dyshojt që... Të janë vetëm në 4 përshëve. Vrasja është kryer nga ekzekutuesi, pra ka qënë i paguar, po thua. Dyshojt që është një krim me pages. Ta analizojmë pak atentatin dhe më pas ndalimi pak të konflikti mes dy fiseve Kalemi dhe Papa. Këtu janë dyshimet apo jo, për një hakmarje? Po, dhe në këto momente janë dyshimet për një hakmarje, që nga vrasja e Aleksandr Sadikajt në vitin 2022 në Tiran, dhe më pas vion në sagën e vrasjes pastaj të Papës, sepse Aleksandr Sadikajt është nipi i, dhe më thënë, i shqyri Kalemi, është djali i motrës, djali i motrës, faktën shtu janë... Kështë atentat që ka ndodur në Mosgabohem në afërsi të kryqytetit, po, okej, në afërsi të kryqytetit. Po, është me Tritoli, është vendosur Tritoli dhe më pas ka ndruar jetë, më pas është vrarë... Në 10 orë 2022, 6 muaj më mbrapa vritet biznesmeni Edmond Papa, apo jo, biznesmeni Sarandiot? Kjo të pak të nëshë një nga pista që pojëtonë policia, por nuk përjashtohet asë një pist tjetër, e cila mund të të kthej dhe mund të rihap dosjet e shumë vjetra, rrëf 24-23 vide më parë, për një vrasje të ndodhën në Belgjik, ku dyshohet se ishte i përfshirë Andrea Kalemi. Por gjithse si këto janë dy nga pistat më kërësore që pojëtonë policia edhe prokuroria e Gjoa Kastrës për të arritur nështëta në një zbardje të këti krim dhe të kësaj masakre në Mëmalijaj. Pra, me ndohet që, le të themi, shënjestër ka qënë shëshuri Kalemi, por përshka këtë... Po, shënjestër ka qënë. Përshka këtë Andreas, përshka këtë djalit të ti. Dyshojt, po, dyshojt se është në vijin e sagës hakmarive, por gjithës e si këtoja në kuadrë gjithmonë të dyshimeve, nuk mund të përcaktojmë pikë, sepse edhe vetë policia në këto momente është në gojaje... Policia dhe prokuroria është rezervuar deri në zbardhje, sepse duhet pasur parasysh që janë marrë edhe dyjet edhe një gjë, Auliona, dëshmija kryesore do jetë unë besoj që dëshmija kryesore do jetë e të plagosurit Artur Kalemit e të plagosurit që ajo do jetë besoj unë do shta do zbardhë si ka ndodhur edhe person e qartë, vetë mja gjë që do jetë të pyse Andrea Kalemi i cili Mosgabohem është arrestuar në 2001-shin fillimisht, apo jo? Dhe në 2017-ën aktualisht kemi informacion për të? Informacion me aktualisht para pak kohë është tuj që ka qënë në Greqi dhe është bërë një atentat në Greqi për që të ashtu vlajt e ti gjithashtu po është plagos në burgu në Koridalos. Pra, Andrea Kalemi është njëjtë Andrea dhe një emër tjetër ka dy emra. E kuptoj, është plagosur në burg i është bërë një atentat. I është plagosur dhe jashtë. Edhe jashtë. Dhe ndoshta kjo e u bëshkak që u arrestua, sepse aji nuk e dinte fare që ishte në kërkim, duket në Greqi, në djenin time. Pastaj brënda i ka një shtetas nga këto vëndet arabet. Egyptian. E ka plagosu shumë kejtë, më thënë me thikë, brënda në burë. Shka të regon tentativat vazhdushme për ta eliminuar. Për vazhdushme dhe... Edhe vlajtë të ti gjithashtu në Tiran. Qartë, qartë. Dakort, Auliona, falim derit. Falim derit, Auliona, për shëndesim. Po, zotë Regjepi,
nëse donim, nëse keni informacione shtesë për sa i përket. Jo, kaq. Jo, sapo na e dha disa informacione për atë çka i ka ndodhur Andrea Kalemit në Greqi dhe më pas një analizë të atentatit. Atëherë, krimi është shumë i egër me efekte shumë të rënda anësore. Përdorimi i armëve Kalashnikov jo pa qëllim vendet perëndimore kanë hequr dhe nga përdorimi policor, domethënë sepse është armë jashtëzakonisht e fuqishme, nuk ka shumë precizion të lartë, por ka fuqi çpuse shumë të lartë, pra mund dëmtoj edhe 2-3 njerëz rresht, nga çpashat e nga dëmtimi i xhamit, çitja ka qenë nga jashtë brenda, domethënë, nga dëmtimet që kishte shkaktuar në xham, pra duhen të kenë qenë për jashtë dhe themi objektivet dhe fakti që janë dëmtuar personat brenda, domethënë është ndoshta është për shkak të fuqisë së armës, por gjykoj që ngarkesa e personave ekzekutues, ndoshta edhe ngarkesa e porosisë ka qenë. Pacinizëm duhet të themi që si ishin profesionistë sapo kuptoj. S'kan qenë profesionistë apo? Nuk i gjykoj për profesionistë, sepse edhe këtu ka një moment për analizë. Kohët e fundit kemi parë vrasje nëse mund të quajmë profesionale. Domethënë përgjithsisht targetohet vetëm objektivi, eliminohet vetëm objektivi, pra kujdesin njerëzit që të eliminohet vetëm objektivi për të mos, jo se i vjen keq. Atëherë fakti që kemi dy të pafajshëm të vrarë, këtë po thotë Arjoni, nuk kupton që ata nuk ishin profesionist pra. Po, patjetër, nuk ishin profesionist dhe kanë hapur dy konflikte tjera. Minimalisht kanë hapur dy konflikte me dy familje tjera. Ata mund ta zgjidhin ligjërisht, po që praktikisht kjo është arsyeja që e kujdesin. Gjan pa thjesht atentatorët në Shqipëri të paktën tentojnë të eliminojnë vetëm objektivin për shkak se nuk duan të kenë problematika me familjet e tjera. Patjetër, nuk është se i vjen keq. Kjo thotë që ligji ama që nga përtok nuk merret në konsiderat. Unë e gjykoj që jemi para faktit këtë takon dhe çigjedit që duhet të shoqërohet me ndryshime ligjore, domethënë rastet të tilla të mos konsiderohen si raste të thjeshta, ndoshta si akt terrorist, ndoshta raste mbi raste që trajton shteti amerikan. Një herë bugim përjetshëm, dy herë bugim përjetshëm, pra tjetë... Terrorizm të brendshëm e shumë, ata mos ka punë. Pra le të themi tjetë zero mundësia e... Daljes nga burgu. E rehabilitimit. Jo. Në gjanë me krimin e Don Boskos, në fakt, po. Që nuk janë kujdesur për të mos shkaktuar efekte anësore, ka që mund të thosha tani për tani. Jo, dakor, se redin e pashë të në dëmën dhe po. Është qartë që është ose grupi struktura kriminal ose mafje e përfshirë në këtë pjesë, pra nuk është thjesht një disa tentator apo disa individ për shkak të një ngjarje të kaluar të cilët shkojnë për të marrë hak, por janë njerëz të paguar, mendoj, kjo kuptohet nga mënyra se si kanë vizur, nga mënyra klasike lvizjes me një automjet me targetuaj i cili digjet më pas në një zonë të shkret, siç është një fshat i Mallakastrës. Pra që do thotë kjo është rasti përsëritur i bërë në Shqipëri për të humbur gjurmët, ku atentator, njerëz cilët me të shkuar kriminale, kanë paguar individ të tjerë për të vrarë personat që kanë pasur ata konflikt, dhe më pas skenari ka qenë i njëjtë, shkohet me një armë të fuqishme ose me disa armë, goditet objektivi, digjet makina dhe humbin gjurmë. Apo ka, kjo do të thotë që funksionon, pra i shkose e përsërisit. Dhe po, dhe çështja ka mbetur aty. Pse funksionon? Ka funksionu sepse po t'i shikoni shumicën e vrasjes të këti loj, jo vetëm që ka mbetur të pas bardhura, po kanë sjellë zinxhir vrasjesh të një pas njëshme të ndodhura në vazhdim ndër vite tashmë. Dhe nuk arrije do nga policia shtetit të gjenden të pak të minimalisht ideatorët, sepse është e vështirë të gjendën ekzekutorët e cilët kanë marrë një pagesë dhe kanë shkuar larguar, po. Dhe janë larguar. Kjo ky lloj fakti, kjo lloj mënyre lvizje e këtyre atentatorëve që mund të kenë qenë dhe më shumë se dy persona. Dhe me armë. Ablona sa dy. Për momentin nuk bën sens tre armë dhe një çip. Unë mendoj që kanë qenë më tepër. Të lvizin në një qytet të vogël i cili kontrollohet, mund të kontrollohet deri diku, pavarësisht është deri diku i pabanuar dhe policia shtetit ka problematikat e veta për ta mbikëqyrur si zonë, por të kontrollojnë që nuk do të jetë besoj hera parë që ata kanë lvizur aty, të kryen kaq lirshëm të krim dhe mos të lënë gjurmë. Nëse policia shtetit do kishte diçka deri në këto momente, besoj do t'i kishte publikuar, por kam përshtypjen që nuk ka elemente të tjera. Dhe fakti që jemi para një grupi struktura kriminale ose organizate kriminale, normalisht, nëse do kishim hetime dhe do kishim identifikime emrash, dënimet janë të larta, por sidomos ka kur ka persona dhe individ të tjerë. Bie dakord me atë që tani pak më parë, nuk mund të trajtohet thjesht si një vrasje. Patjetër, nuk është vrasje thjesht. Kuptohet nga mënyra dy personat e tjerë të jo, edhe ligjërisht po, se ne kuptojmë që është në jargonin ton popullor është një masakër e vërtet. Vriten dy të pafajshëm, vritet një person i cili ishte shënjestër këtij atentati. Nga ana ligjore po flasim, nga ana ligjore.
mundet, si do të gjykohet, dhe më thërë? Duhet gjykohet si organizat kriminale, vrasje me pages, vrasje në rrethana cilësuse, ka disa elementet cilët kanë, ose disa vepra penale cilët e kanë margjën e dënimit në minimalisht 25 vjetë e sipër. Ne lexojmë të dhënat, arestohet në 2001, pastaj riarestohet në 2015, po në fakt është ria është arrestuar, këta individ hynë në burg, dalin nga burgu, kryen një krim tjetër, rikthehen në burg, dalin përsëri. Vëllezrit Kalemaj kanë pasur disa atentate dhe të lidhura dhe me ngjarjet e Sadikaj dhe Papës, pra të dy individëve të vranë në Shqipëri. Në momentin që nuk kishim një zbërthim të kësaj situate, të lidhura me dy vrasin Shqipëri dhe me atentatet që janë bërë në Greqi dy vlezërve, njëri nga vlezëri dhe tjetëri në Tiran, jemi në këtë situatë që vazhdojnë saga e hakmareve ose vazhdojnë konflikti dhe vazhdojnë vrase dhe viktimat ansorë ose viktimat e tjera të ndodhë. Pra paftësia e shtetit në këtë ras do bëjë që të këtë vrasit tjera. Pa diskutushme. Kjo ka sel deri tani këtë gjëndje që jemi. Nëse nuk arrin të zbulohen autorët, ose të neutralizohet sa të mundet kjo loj rivaliteti që kanë pasur këta individ, që nuk e dim se për qëfar ka lindur për shkak prishës bizneseve drogës, apo për shkak të situatave tjera, kjo është një çështje që duhet zgjidhë prokuroria, vazhdojmë me vrasje dhe me pasiguri totale në çdo qytet, mendoj. Rasti objektivit të babait, të dy vlezërve Kalemi, kuptohet qartë që në momentin që nuk u arrit dy atentate ndaj dy vlezërve, është shkuar të babajt. Atër heqim qafe babajt, pra me që nuk eliminojmë do të ata, dhe heqim qafe babajt. Me që përmënde, kemi 11 qëshor 2022, vrasja e parë që përmëndëm e Aleksandr Sadika që përmëndia Ulona. 16 djetor, biznesmeni Edmond Papa, pra dy vrasje. 20 në gusht 23-shit, Andrea Kalemi i shpëton atentatit. Në 14 djetor, sërish plagoset me thikë që e tha dhe Zoti Recepi, në burgun Koridalos, dhe në 2024 tentohet të vritet i vlaj, pra dy vrasje, tre tentativa për vrasje, dhe tashmë tre viktima, dhe një person që aktualisht është në spital. Për mendimin tim, njërë këtu strukturat e sigurisë kanë reaguar më vonesë. Qyteti me Malirajt nuk ka shumë hyrje dale, dhe më thëmë. Paktën për deri në vëndin e njëjarës ka vetëm një hyrje dale, pasë ka dy dëgzime, një që shkon drejtim Tiranës, një shkon drejtim Gjirokazës, që nga dhe një tjetër, duke djerë dikën nga... Pra, po qyteza vetë ka një hyrje dhe një dalje. Të nëzirë nga rruga e Vlorës. Dhe komisariati më jafërt? Komisariati i zonës, i me Malijajt, po themi. Nuk e dija ka komisariat, po drejtoria Gjirokazës pakën e ka si qarkë. Për mendimin tim, do më thënë, to krimet në zonat rurale janë, le themi, letësisht të zbulushme. Para prakisht, të një? Para prakisht. Para se të ndodhi? Para se ndodhi dhe pas ndodhis. E para njerë dojë të thua në lidi me mjetet, do më thënë. Kjo përdorimi mjeteve dhe djegje e tyre, do më thënë, zakonisht mjeteve të mjetet, të vjedhura, policia akoma është në gjumë në këtë aspekt. Duhet t'jen target të gjitha mjetet e vjedhura, mos meren plus minus 10 gjamizi, nuk t'jam kundra atyre, do më thënë, po t'i ken target të gjithë servisit që montojnë makina, ribarojnë makina, mund të cishë t'i bëjnë dhe kontrolët sistematike, sepse po këto po bëjnë objekte që ne po na ikin gjurëmë, do më thënë, a i djek makinën, po thua i dëmton të tëra provat, gjurëm gjisha që gjitha që mund të ketë... Makinat e vjedhura, në shkuptim, të gjurmojnë makinat që vidhen, në këtë kuptim. Po, gjurmojnë makinat e vjedhura, gjitha serviset që riparojnë, që ndrojnë shasia, gjitha, ta kenë prioritet. Pra, policia di ku mund të riparojnë, apo fshjet një makinë e vjedhura. Një mbulim nga aerit, në më thonë, të vazhdojmë të banalizojmë, dronet po i marim për të disinfektuar tokën, në më thonë, për të mbjell, në më thonë, po i marim buqit, e akoma nuk merë një dronë specializuar policia që me i komandë shumë të thjesht, follow me, të qepet a jo makinë, po t'ikisht vetëm kur t'i bjeri bateria, do më thënë se nuk e largon dot, ose kur t'a qëllosh me armë, do më thënë. Nuk e dip se nuk futin teknologjinë, do më thënë për të... Pra, një polici e aftë, për sa ko do t'a kështë identifikuar mjetin dhe të ishte vënë në ndjekjet të ti? Policia o t'kështë dronë o helikopter, mjetin nuk do ikë. Unë i den helikopterave me snajpera gati në përqarqe e kam gritur, do më thënë, në momentin që ke vrasje pa fund, ke grupe struktura kriminali, ke vrasës me pages që lëvizin në për Shqipëri dhe kjo është bërë e frikshme dhe është bërë situatë. Jesë nuk jam ekspert, po nga Tirana përshkuar dhe në Malakasë me helikopter, duhet minimum 10 minuta që rekordë. Në qarkën e Gjirokastrës. Mund kishte Gjirokastrë, mund kishte Vlora, mund kishte Fieri. Gjithë përdorit rajonale. Pasa që është kjo me RNN për kërkim, të më thënë. Ja kjo është që ne ishtë presojnë forcën. RNN është forcë elitarë, që punë ka RNN për kërkimin. E personat të ti kërkon, mund t'i legalizosh, në moment që paraqisin rrezik, mund t'rasësh trupat elitare.
Si i bënë trupat elitare, ne këshu, le themi si... Presësh më elit nëse si e përdor... Si brigadier fushet, patrull. A vlemë patrulla... Shkojnë gjerat aty ku janë. Policia shtetit, tha, kemi blokuar tre qarqe me patrulla policie. 27 vetat dyshuar. A vlemë patrulla... Më efekte është një metode vjetër patrullimi duke vendosur posto bloqe për të blokuar kryetarin. Pra ka humbur vlerën, se është momentale. Ata kanë lëvizur momente e kanë ndjekë. Pra pak minuta më pas ose brapa, brapa, nuk e di se kush bën xhiro tani në atë zonë për të identifikuar që ishte personi që ka bërë ekzekutimin. Kështu që kjo është pa vlerë. Dhe pjesa e policisë, mënyra e hetimit, atë që tha zotëri Rexhepi, nëse identifikohen makinat e vjedhura, targat e vjedhura, personat cilë lëvizën në mënyrë të dyshim mund të parandalohen atentatet. Nuk është e thjesht, por policia... Pra do të njëftoni një posto bloki thjesht për të ndaluar të makinë. Policia vendos gjoba në momentin e parë që të ka humbi targë ose s'ke siguracion ose s'ke kolaudim. Imaginoj një makine cila s'ka si dokument që lëviz në për Shqipëri ose diku në një zonë saktur. Ta kenë objektiv, le di përzisi njërë. Pra, në moment që s'ka hetim atëherë ose s'ka metoda për andalimi, atëherë ndodhin këto ngjarje dhe ndodhin me pasojë dronë. Pra, për absurd nëse policia do t'identifikon të në moment një makine cila ishte me targat jot veta apo pa dokumentacion, do t'ishte e vështirë dhe për këta kriminel ta përdonin si metodë, sepse e dini që do t'i identifikohesh. Samin dalën ke 10.000 lek gjopë, për shembull. E kanë identifikuar para prakisht dhe ndalojnë. Ndalojnë për targën që nuk korespondon. Nuk po them që mirë bëjnë dhe për 10.000 lek gjopë që ndalojnë, po ndalojnë dhe për targën e vjetë. Çka ka, s'është targa jote. Miles duhet të jenë target kryesor i punës, se po na ndodhin vrasje me këtë punë. Kjo është ideja, do të jetë objektiv kryesor. Këta atentatorë janë atentatorë që kanë ardhur nga shumë larg zona ku është bër atentati, pra që mund të jenë nga jashtë. Se besoj të jenë nga shumë larg për faktin që Memalia është një qytet ku të gjithë njihen, kam përshtyer një qytet i vogël, aq sa kam qenë 2-3 herë domethënë. Zorse hyn njëri kështu, nuk është se qytet që mbahet në kontroll të mafës, por zorse shpie rruga kështu me njerëz spanjorë dhe e quaj krim rural dhe krimet në zona të vogla përgjithsisht janë problem kur janë atentatorët mund të jenë të zonës. Besoj ndoshta të zonës, po që gjithsesi është një qytet që ka një dalje. Jemi në kuadrin e si ngjarjes së ngjinit. Pastaj ka edhe dy dalje tjera që nuk kanë kthesa të mëdha, domethënë. Pra një reagim i shpejtë aty do ta E ke fjalën shëngjinit vrasja e biznesmenit. Pikërisht, atentati që bën në lokal. Në kushte, qytet me një dalje, domethënë, mos arrish të reagosh. Ora duhet bëjmë plan masash, duhet bëjmë edhe prova, më për sa kohë reagon në këtë ngjarje. Sa kohë arrin makinat, ku duhet rrin pas bllokut, por nuk duhet vazhdojnë më me këtë teori të nxirat e një policë me Kalashnikov, ai vetëm gallovët fal për shprehjen mund trëmbi. Këtë trëmbi. Krimi është me jaka të bardha me makina të fundit. Çfarë nxirat të policën aty? Këtë duhet trëmit. Është shumë mirë efekti moral që krijon qetësi publike tek njerëzit sigurinë ultim. Kjo nuk po diskutohet, këtë pjesë nuk e hedhin poshtë. Po këtu flitet për polici kriminale. Polici kriminale që s'do ta njohë njëri fare. Polici që janë këto 16-27 arrestime tani se s'duat ti ja ul punën fare poshtë. Ka njerëz mirë punojnë në rrugë vërtetë se vjesisin për atë punë. Po atje duhet. Po si vendoset gishtin mbi këta 27 persona? Pse pikërisht këta? Janë shoqëruar, nuk besoj që janë arrestuar. Jo të arrestuar, janë po. Kjo tregon që nuk e sit, nuk e objektiv. Mirë, po tani merr njerëz që shoqërohen, nëse edhe rriti vjeta kur duhet shoqëron njerëz të cilët nuk kanë informacione të shpitar. Nuk jam kundër shoqërimit. Po çfarë? Nëse jeti pranë autorisë, ja që kanë 3-4 5-6. Pra numri i lartë po thua tregon që nuk kanë asnjë. Absolutisht janë kund që ti mund të veprosh me metoda speciale, jo teknikë operative, ti futesh të bësh kombinacione në ambiente të komisionit. Praktikisht logjika që përdor Rexhepi është marrë qyteti në pyetje praktikisht. 27 sit, si çat kapi dora domethënë, nuk janë pian objektiv, mund të arrijnë dhe uroj që të arrijnë. Mirë tani se i kritikojmë kur nuk punojnë, i kritikojmë edhe kur punojnë tani. Nuk është punë 27. Një analizë të situatës. Kjo punë jo mirë domethënë. Qartë, ndjes po. E kupton, 27 nuk është punë, tash unë si thash, nuk duhet të injoroj punën se ka njerëz punojnë. Patjetër. Nuk e di që na HP-vën asillin për erë bilardot. Kush los në masorës 12, sa u detyruan pasaj i tham inspektorëve na bëni kërkesë me shkrim për të marrë gjurmët. Se luan të bilarda voni, si në për komisarate tani. Leje tani, se unë... Kjo është situata. Ne mbështesim policinë e shtetit, dhe se çdo qytetar normal e mbështet policinë e shtetit, por duhet dhe në një analizë në i herë, tha zotëri Rexhepi, pra ti nuk mund të shpëtojnë 40-50 vrasje me të njëjtin mekanizëm. Dhe të vazhdosh akoma të sillesh sikur s'ka ndodhur asgjë. Pra dikush duhet marrë përgjegjësitë, ose duhet thuhet që nuk kemi kapacitete hetimi për këtë lloj situatash, ose duhet ndryshuar strategji. Kemi një strategji si do ta luftojmë këtë lloj organizatash të cilët blejnë
njerëz për të kryer atentate. Pra marrin njerëz me pagesë, vrasës me pagesë për të kryer atentate. Është bler makina, është bler arma, është bler individi. Pikërisht, pra. Në këtë formë, sepse ka pasur shumë raste të ngjashme, shumica e këtyre çështjeve ose ato pak me gishtat e dorës që janë zbardhur vetëm prej atyre që kanë folur për penduarve, nuk është zbardhur. Na qofte nga inkroçati kështu të pjekura. Kanë ardhur të pastër, pra ka folur vetë, ka thënë do vrasin filanin, do paguajnë filanin. Kjo ka ndodhur. Ndërsa për të hetuar dhe gjetur gjurmë gishtash, duke gjetur prova shkencore, duke gjetur material ose duke kapur autorin në ndjekje sipër, nuk ka ndodhur asgjë. Sa ngjarje janë shtuar nga ato që janë deklaruar nga vetë pentitit, të penduarit, ose nga sa janë zbardhur të tjerë apo sa sa ka qenë gjendja të shtrirë organit. Kjo do një analizë edhe më të thellë. Gjithsesi ne sot u fokusuam tek kjo masakër, se është një masakër e vërtetë. Është mëshme, prandaj folëm këtu. Të mendosh domethënë dy viktima të pafajshme dhe natyrisht edhe shënjestra atentatit gjithsesi. Tregon urrëtinë e autorëve ose urrëtinë e porositit, ose mungesë profesionalizmi totale, se me çfarë domethënë thash Kalashnikovi ka shumë fuqi çpusë. Është armë të mëshme. Nuk e kanë çar kokën zoti Recepi. Kanë dashur të eliminojnë këtë person gjallë aftëkur dhe nuk e kanë çar kokën se kush ka qenë aty pra. Ama ndërkohë mund të kenë qenë dhe vishënimi. Kalashnikovi shpon 2 veta rat 3 4. Është të mëshme. Faleminderit që ishit me ne. Ne shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, ndryshojmë temë.